Fantastic, Mari Gleni, ne përshionim këtë moment nga intervistat e ti. Sot e kemi sillë nga Fieri, drejt në studio në Good Morning Albania. Mirëmëngjes, Mari Gleni. Mirëmëngjes. Mirë se u gjej. Çifti më simpatik e emisioneve të mëngjesit. Vërtet, ha? Duhet ta themi. Jo, pse gjithë kolegët simpatik i kemi ne. Të paktën... Po ti mendoj që ne jemi më, me gjithse... Faleminderit për komplimentin. Ta pranojmë. Mari Gleni, mirë se vjen gazetari më simpatik i lidhjeve live. Pa. Faleminderit, është vlerësim është edhe ky, po mendoj që ka mjaft gazetarë që bëjnë mirë punën e tyre. Po na kthel përgjigje njësoj edhe ti. Kë ke konkurrent, Mariklen? Kë ke konkurrent në lidhjet e tua live? Mendoj se në çdo punë, secili është unik në llojin e vet. Nuk e shoh me rivalitet. Kush është më mirë, ti apo Teodori? Një tull Teodori në Shkodër. Si Teodori, si Gjensili janë mjaft elokuent. Edhe Blerini, nuk mund t'i ndajmë kolegët. Mendoj që ndoshta naturaliteti dhe originaliteti edhe përvoja me profesionet ju po ngacmonit pak bën që të kesh një komunikim në ato frekuenca që dhe njerëzit të kuptojnë më thjesht. Dhe ta nisim me këtë të parin, si elektricist Mari Gleni. Po pra. Si erdhi ky lloj pasion, profesion? Na shpjego pak. Në fakt, unë kam përfunduar një shkollë të mesme profesionale në Greqi, pasi për shkak se është pak histori më gjatë. Në fakt, duke mos e përmbyllur arsimin e mesëm në Shqipëri, kam qenë në gjimnazin Perikli Ekonomi në Fier, njëkohësisht luaja dhe futboll. Mu dha një mundësi, në ato vite duhet kuptojmë që tregu për futbollist ishte mjaft i kufizuar në Shqipëri, nuk ishte menaxher, nuk mund të dilje jashtë, sepse ne harrojmë disa element kur me pasaport ne nuk mund të lëviznim lirshëm të provoheshim në ekipet tuaja, më dha një mundësi për të emigruar në Greqi. Për pasionin e sportit e la shkollën, dhe më pas u detyrova të filloj një shkollë nate, 5 vjeçare, që të më quaj dhe shkolla e mesme, pra, për elektricist. Aty jam njohur edhe me shokë të mirë që punonin edhe ata më ofruan si mundësi të punoja bashkë me ta. E mësova këtë profesion. Kështu erdhi dhe kjo. E kam praktikuar pastaj, domethënë sa vite qëndrove më rikthen në Greqi? Rreth 7 vite. 7 vite. 7 vite. Punove? Kam po pati. Punove si elektricist në Greqi, domethënë. Kam punuar rreth 3 vite gjysmë. 4 vite. Dhe përmes pagesës e është një sistem atje që duke mësuar sa më tepër mëson edhe vlerësohesh pak më mirë.